Nëse një musliman i cili fal 5 kohët e namazit, agjeron Ramazanin, lexon Kur'anin në arabisht, mirë po i vin ndryshime në raport me botën tjetër ose në disa histori të cilat përmendën Kur'an, siç është për shembull historia e Musait, historia e Ibrahimit alayhis salam e tjerë. Ne nuk duhet të bëjmë përzirjen mes dy fjalëve. Fjala dyshim do të thotë mosbesim. Dhe vezvese dhe ngacmime mendore që i vinë njëriut për shejtanit mallkuar në situatën dhe rrethana të caktuara. Dyshimi në botën tjetër, dyshimi në ngjarjet që përmenden në Kur'an është mosbesim. Për këtë arsye prej kushteve të fjalës la ilaha illallah kush është el yaqinu el munafi li shek, siguria e cila azgjëson çdo lloj dyshimi në raport me fenë dhe besimin. Pra njeriu o do të jetë i sigurt se çfarë është ardhur në fe dhe në islam është e vërtetë absolute, ose përndryshe, nëse zbet nga siguria, ky njeri quhet jo besimtar. Edhe nëse ha mendson, janë të vërteta inshallah, unë mendoj se këto janë të vërteta. Nëse ecën me këtë mendim, ky është jo besimtar. Po thoj inshallah, shpresoj inshallah janë të vërteta këto gjëra dhe lufton me veten e tij deri ky njeri akoma s'ka besuar. A më në qofë se njëra ka besu Zotin, ka besu Kur'anin, ka besu pejgamberin e selam, ka besu shtyllat e islamit, ka pranuar kushtet e besimit, pra njëri nuk mund të quhet besimtar, por nuk kaloi provimin që quhet provimi pranimit kushteve. Apo jo? Duhet plotësosh kushtet që quhesh besimtar. Nëse dikush thotë unë du të jem besimtar, mjafton? Themi prit, një sekund. Do të jesh besimtar, po? Urdhëro dosjet. Bëj detyrat e shtëpisë që të pranohesh në besim. Cilat janë 6 detyrat e shtëpisë në dosjen e besimit? Besimin në Allahun, besimin në Engjëjt, besimin në profetët, besimin në libra, besimin në kadar dhe kader ose caktimin e Zotit dhe besimin në botën tjetër. Dhe gjithë secila prej këtyre dosjeve të vogla brenda dosjes madhe ka minimumin dhe maksimumin. Minimumin që po nuk realizove së quvesh besimtar në çdo pik, dhe maksimumin që nëse arrin je mashallah. Besimin Allahun ka minimum dhe maksimum. Besimin me lajket ka minimum dhe maksimum. Besimin në librat ka minimum dhe maksimum. Besimin në profetet ka minimum dhe maksimum. Besimin në caktimin e Zotit ka minimum dhe maksimum. Besimin në botën tjetër ka minimum dhe maksimum. Ka dyshime dhe tavan. E pranove dosjen? Po. I plotësove detyrat që ka dosja? Ma dorëzo dosjen ta shof. Shof pikën e parë, plotësuar, çdo gjë okay. Shof pikën e dytë, plotësuar, çdo gjë okay. Shof pikën e tretë, çdo gjë e plotësuar okay. Shof pikën e katërt, çdo gjë e plotësuar okay. Shof pikën e pestë, çdo gjë e plotësuar okay. Shof pikën e gjashtë, çdo gjë e plotësuar okay. Them dosja jote pranohet, ti quhesh besimtar. Kështu që nëse njëri ka dyshime, një nga 6 pikat e dosjes është pa plotësuar akoma. Dhe ky njeri akoma s'quhet besimtar. A, nëse unë i kam pranuar të gjitha, i kam besuar dhe jam shumë i qetë në atë që ka thënë Zoti, në atë që ka thënë, në momente të caktuara duke falë namaz me shejtanin. Ta kam ngacmim mendore, mendime. S'ka asgjë hiç. S'ka të bëjë kjo me dyshimet. Dyshime do të thotë kur ti je i pasigurt se është e vërtetë kjo apo jo. Se ngacmimi që vjen për shejtanin në momente të caktuara, në situata të caktuara, në rrethana të caktuara, ato duhet të jetësh mas shpinë dhe mos të kushtosh as pak rëndësi. Prandaj edhe personi që ka bërë pyetjen duhet të bëjë dallimin mes asaj që quhet dyshim me kuptimin e pasigurisë, sepse dyshimi është pasiguria e cilës grad. Dyshimi është pasiguria e gradës mesme. Pasiguria ka tre shkallë. Ka iluzionin,
ka dyshimin dhe ka hëmendësimin. Deri sa të shkoj tek 50-ta quhet iluzion. Dhe kur shkon 50 me 50 quhet dyshim. Se ndan dot. Dhe kur shkon tek 75% e lartë quhet hëmendësim. Dhe quhet besim dhe siguri deri sa të shkoj tek sa 100%. Pra siguri e paluhatshme. Siguri e padiskutueshme. Kështu që ne duhet bëjmë dallimin mes ngacmimeve mendore që shpëton askush prej tyre, dhe këto ngacmime mendore janë treguese i besimit fort që kanë njeriu, dhe mes dyshimit i cili është pengesë në vërtetësinë e besimit dhe në sigurinë e besimit. Prandaj dhe ne të jemi të kujdesshëm kur të bëjmë pyetjet.